Jemi rikthyer në Breaking, do të diskutojmë tani rreth parashikimit të yjeve për muajin dhjetor, muaji i fundit i vitit. Të gjithë jemi kurioz të dim se çfarë do të ndodhë me ne përgjatë këtij muaji. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte astrologun Jorgo Pulla. Jorgo, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi sy e vesh për të mësuar se çfarë kanë parashikuar yjet për të gjitha shenjat e horoskopit për muajin dhjetor. Okay. Për muajin dhjetor, nëse flasim për muajin dhjetor, kemi një ndikim shumë të madh dhe madje shumë pozitiv do ta thosha, sepse ka të bëjnë me çështjet ekonomike financiare. Kemi një ndikim shumë të madh sepse kemi ndikimin e hënës së re ku në një shenjë zjarrit, në shenjën e shigjetarit, kështu që do të thotë mundësi, do të thotë rëndësi në lidhje në ndryshime të mëdha që vijnë, domethënë gjatë këtij muaji. Prandaj kërkohet vëmendje. Në çështjet aktuale, meqense kemi të bëjmë me disa ndryshime, si kemi hënën e re. Kemi disa planete që bëjnë kënde të rëndësishme në jetën tonë. Por gjithsesi është një ndikim shumë pozitiv, madje një muaj që na paralajmëron për 2025-ën dhe mundësi të reja që na jepen tani e tutje. Ti marrim shenjat me radhë? Po, fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Por sa përket shenjës së dashit, meqense dashi vërtet është në rrugtimin e vet dhe ka një problematikë të vogël të 10 ditë të parë që duhet ta zgjidhin tani në këtë periudhë, është një periudhë shumë e mirë dhe fantastike në marrje vendimesh të rëndësishme, si në ekonomi dhe në stabilizimin e saj. Por gjithashtu, në 15-ën e dytë, ku kemi një mundësi shumë të mirë në ekonomi, në stabilizime, në ndryshime të mëdha që kemi, por edhe çështet e punës dhe të karrierës bëjnë punën e vet. Të shenjës së dashit, të 30 ditët, për ata që kanë pasur probleme në fushën e ligjit, duket se 15 ditë i parë është shumë i rëndësishëm për të zgjidhur çështje problematike. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor të 10 ditë i parë, me peshore të 10 ditë të tretë, është një periudhë fantastike, kështu që mund të ndikohen direkt për të zgjidhur problemet e tyre. Po? Vijojmë tek shenja e demit, po. Jo, shenja e demit. Për demët, në fakt. Demët duket se tani e kanë, si mund si shejtoke, arrin të përfundojnë disa planet e tyre dhe mirë është që 15-ën e parë të këti muaj të shikojnë qëfar duan të bëjnë, ku duan të shkojnë. Mundësit që ta kanë, është shumë rëndësishme ana ekonomike financiare, është shumë rëndësishme ndryshime që ta do kenë tani e tutje, në fushën e punës më tepër, sepse duket se është një moment shumë i mirë dhe me siguri që ata do kenë mundësin të rrisin edhe anën ekonomike, marrën i vendimi shumë të rëndësishëm në fushën e karierës të tyre dhe kjo i bën ata që tjenë korekt, tjenë shumë të ndërgjeshëm për punën e tyre dhe të drejtën e tyre që ata e fitojnë. Është momenti tani, nga data 7 e tutje, ku do kenë mundësin për të zgjidhur çështjet problematike të pasdiellme përpara, një dokument që ata marrin për sa përket shenjës së demit, që janë në diaspor, në lidhje çështje ligjore e fitojnë në dashuri të shenjës së demit, apo kanë pasur një problem për shembull presupozohet me ujor të 10 ditë të parë, vigjesh të 10 ditë të tretë, është koha për të bashkuar, është koha për të arritur në altar dhe për të stabilizuar familjen e tyre. Po, do kalojmë tani te binjakët? Binjakët? Po. Për binjakët, në fakt, si shenjë ajri që janë, kurse gubernatori tyre, Mërkuri, është në retrograd, do qëndrojnë në retrograd deri më datën 15 dhjetor, me qënë se në shumë të të raste e kemi biseduar edhe bashkë në studio, që thotë që jo për nuk është mirë, jo për nuk është këshu, është ashtu. U mërë shumë mirë, sepse do zidhin problemet të pazidhura më për para. është një moment fantastik. Mbi ndryshime që vinë, mbi kohën dhe ndikimet të mëdha që ata kanë tani e tutje, është kohë e tyre, është momenti i tyre, mbi zhvillime, ndryshime, karriere, mundësi e gjithashtu, dhe pikërisht ky moment është i tyre. Në bazë datës 20, deri më datën 31, pregatiten për ndryshime madhore ekonomike financiare, ndryshime pune, pra ta si janë në diasporë, do bëjnë lëvizjet nga një qytet qytet tjetër, nga një shtet qytet tjetër,
është koha e tyre dhe momenti më fantastik i tyre. Në çështje që lidhe me anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me ujor të 10 ditë parë, me vigjëresht të 10 ditë tretë, është perfekte. Pa kujdes me shigjetar, edhe pse ndikimi i hënës së re në shigjetar i favorizon binjakët dhe kanë Jupiterin, guvernatorin e shigjetarit, ku çdo gjë do të arrihet, edhe pse ka një çështje të lënë peshull para disa muajve, zgjidhet pikërisht në 15 ditën e dytë të muajit dhjetor. Po, dhe kalojmë te gaforia tani. Gafore. Gafore duket se stabilizimi në një fushë ekonomike në lidhje me punën e tyre do ketë ndryshime. Këto janë ndryshimet më të mira të që ndonjëherë, sepse lidhet me karrierën, lidhet me punën e tyre, lidhet me një takim të momentit fundit, sepse e kanë një gjë të tillë. Dhe është një mundësi shumë e mirë tani. Çfarë ndodh? Gaforët e 10 ditë të parë kanë mundësinë në lidhje me lëvizjet që do bëjnë ose një ftesë, një ofertë që do marrin. Kjo është një ofertë fantastike, por do kenë kujdes nga çështja ligjore të 10 ditë të tretë, sepse të tjerët duan që të prishin të rrezin disi, por gaforët din shumë mirë ku shkojnë. Dhe kur është koha më përshtatshme për ata që të flasin me persona të ligjit, atëherë kemi datën 13/23. Ky har kohor 10 ditë i ndihmon për zgjidhur çështje problematike. Kurse në çështje shpirtërore, edhe pse kanë pasur probleme në lidhje me disa fjalë që fliten, disa fasha theme, unë ju them mos dëgjojnë personin që fashlitet, por të dëgjojnë instiktin e tyre dhe personin që kanë përballë. Ajo që do të kenë ndikime më favorite është gafore briçap, gafore pesh dhe gafore virgjëresh, kur është koha dhe një pas ardhës që kanë me virgjëresh, është koha e tyre, është momenti i tyre. Prandaj nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar. Dhe kalojmë tani tek një tjetër shenjë, është ajo e Luanit, po. Për Luanët. Kam kënaqësinë për Luanët, shenjë zjarri. Luanët ky dhjetor bazohet shumë në 2011-ën. Në 2019, disa probleme që kanë pasur atëhere, në këtë dhjetor do gëzojnë, sepse personat që ndodhen në diaspor, që janë në Angli, janë në Francë, kanë çështje problematike, i zgjidhin pikërisht tani, sepse drejtësia triumfon. Dhe kjo është momenti. Tani është koha për ta që të zgjidhin çdo lloj problemi, çdo lloj çështje, të pazgjidhur. Përsëri që parë i këti muaj është perfekt edhe të bëjnë me disa keqin temperitime, por këta zidhen pikërisht tani. Dhe është tani ky muaj, është muaj tyre i favorit, do të thosha, dhe kanë kohën e tyre për gjithë shka ata duan. Sepse muaj shigjetarit, muaj zjarit dhe këta përfitojnë në këta aspekt. Në fushën e dashuris, pak vëmendje do të bëjnë me binjak të 10 ditë parë dhe akrep të 10 ditë të tretë mos të nxitohen. Moto janë fushën e dashurisë dhe të lidhjeve serioze është eci avash sepse nxitoj. Po, dhe kalojmë tek Virgjëresha. Virgjëresha. Për Virgjëresha në fakt si shejtoke kanë pasur disa debate para disa kohëve. Këto debate kanë qenë lidhje me punën, lidhje me procesin e punës së tyre, sepse ndryshe thonë ata punëdhënësit dhe ndryshe thot personi që ka bashkëpunim me te. Vjen një moment i zgjidhjes të këtij konflikti, këtij problematike, që zgjidhet nga data 1, që ndikohet shumë se kemi edhe këtë ndikim të hënës dhe jep një mundësi fantastike për çështjet e karrierës së tyre. Virgjëreshat janë mjaft të dhënë mbas punës aktuale dhe do marrin edhe një burim të ardhurash të dyta, një punë e dytë që për ata do jetë një gëzim shumë i madh në familjen e tyre. Momenti kur ndodh ky fenomen ka të bëjë mbas datës 15, ku Mërkuri kthehet në rrugën e drejtë, kur do të japi një mundësi plus virgjëreshave që do shikojnë gjërat të vënë në vijën e vet, në ato që ata kanë, çka duan dhe çka pretendojnë me të drejtën e tyre. Pak vëmendje, 10 ditë të tretë në lidhje me një çështje ligjore që janë në Francë, pa kujdes nëse është e mundur, mund ta zgjidhin këtë problem, mund të kenë diçka të vogla, por është momenti për zgjidhje. Çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me dëmë të 10 ditë parë, bricat të 10 ditë tretë, është perfekt, ja. Vijojmë. Po? Të këshenjë radhës që është peshorja. Përse në këtë peshoreve?
Peshore duke se ka një mundësi tani, ka një mundësi të artë, themun. Ka një mundësi të artë sepse punë dhe karriera, ku shkojnë dy gjëra bashkë për ta, dhe fitojnë çështjet ligjore, njëra pas tjetrës. Ka një të drejtë të madhe në fushën e karrierës së tyre, sepse kanë pasur shumë probleme më përpara, po vjen një moment tani i plotësimit të dëshirës së tyre, vjen një moment tani për të zgjidhur problematikat që ata kanë pasur, dhe është momenti më ideal i që ndonjëherë në kohë reale mund të zgjidhin. I gjithë muaji për peshoret është perfektja, sidomos nga data 10 deri në datën 14, nga data 22 deri në datën 31, kanë kohën e tyre për zgjidhur çdo lloj problemi që ata kanë, edhe pse për ju festash bisedimet bëhen, dhe është koha e tyre, është momenti i tyre për të parë dhe për të arritur majat mbi gjithçka kërkohet dhe ata duan dhe dashurojnë në fushën e karrierës tyre. Dashuri, lidhjet që kanë bënë me gafore dhe me ujor, pa kujdes, sepse mund të ketë grindje, po janë grindje dashurie, jo problematike. Dhe kalojmë tek shenja e radhës tashmë? Akrepët. Po. Për sa i përket akrepëve, akrepët duke se Plutoni, guvernatori i tyre në ujor, në këtë muaj, fat shans para kuptim, ndryshim, shitje, i kanë të gjitha. Sepse akrepët sasi me syve, kemi thënë dhe din shumë mirë ku do të shkojnë dhe çfarë duan. Por unë u them akrepëve, kujdes në këtë muaj, sepse dritat janë të forta, më të forta se këto të mia. Dhe çfarë do të ndodhë këtu? Ndodh që nëse ekspozohen, humbasin. Që të mos humbasin, duhet të kenë ndikime dhe përfitimet e tyre në fushat të mëdha të çështjeve që lidhen me karrierën, lidhen me punën, lidhen me lidhjet. Mos të ekspozojnë lidhjet e tyre të dashurisë, të punës së tyre, derisa ata ta bëjnë gati një punë, të firmosin një kontratë dhe pastaj me firmë vulë Jorgo Pulla dhe ta nxjerrin në CNN po deshën. Por para se ta realizojnë, mos të ekspozojnë, se është një problem fatal. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshë dhe me Luan është perfektja, pak vëmendje me dem. Shkojmë tek shigjetarët. Po. Por sa përket shigjetarëve, shigjetarët duke se tani është një moment mjaft i mirë, një moment stabilizues, një moment shumë kërkues për sa përket punës dhe muaj tyre, ku do të ndikohen shumë në ekonomi. Në nisma të reja, kontrata të rëndësishme, e din shumë mirë shigjetarët, sepse kanë pasur shumë probleme, shumë peripeci, shumë dalgë kanë kaluar dhe dalgë të fuqishme, por nuk mbyten dot në përrua. Është momenti i tyre tani për të ecur përpara dhe do ecin në fushën e karrierës së tyre. Edhe pse një blerje është mjaft e rëndësishme, ata e kanë mundësinë ta blejnë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me virgjëresh të dhjetë qitë parë, me dash të dhjetë qitë tretë është perfektja, edhe pse mund të kenë pasur disa probleme në dashuri, por gjithsesi, një bashkim familjar në Angli, dokumentacione, e kanë me binjak. Dhe tek Britsjapje. Britsjapët. Britsjapët nuk diskutohet që Britsjapët kanë mundësi dhe çështje të rëndësishme tani në këtë periudhë. Por nëse un ju them Britsjapëve, në këtë muaj kaq të begat, kaq të shëndritshëm, kaq pozitiv, mirë është para se të firmosh një kontratë të bëjnë kujdes. Mos më nxitohen, sepse shumë njerëz i rrethojnë Britsjapët për të mirë apo për tash a theme nga mbaskrave. Duhet të bëjnë kujdes. Sepse çështjet mund të keq interpretohen, mund të prishen disa ekuilibra. Por gjithsesi, Britsjapët din shumë mirë sepse punojnë, u punon truri 24 orë në stop. Dhe din shumë mirë ku do të shkojnë. Në çështjet që lidhen me një çështje ligji, çështje ligjore që ka të bëjë jashtë, që ka të bëjë me zakonisht Austria, Norvegjia, Gjermania, është një periudhë shumë e mirë për ta zgjidhur pikërisht tani në këtë muaj, muaj dhjetor, muaj shigjetarëve. Sepse për Britsjapët ndikohet kaq shumë sa kanë mundësinë shumë të madhe në lidhje me ato që duan ata. Qart. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me peshk dhe me peshore është idealja. Po, dhe do të kalojmë tek shenja tjetër, ujori, po. Për ujorën, në fakt, mundësitë që kanë tani me Plutonin që është në shenjën e tyre, që do qëndrojë 20 vjet, ka një mundësi tani për zgjidhur çështje problematike, ka një problematikë që kanë pasur, tani është momenti i tyre për të zgjuar nga ajo që kanë pasur, problematika të ndryshme në punën e tyre, në karrierën e tyre, por vjen një moment tani për punën e tyre aktuale. Me marrë një kreditimi, është një kredit biznesi, ku kanë kohë që e presin,
vjen një moment që ata do gëzojnë jashtë mase, dhe ky gëzim vjen në një kohë që ata e kanë e duan kaq shumë, e kanë dhe si ujë e pakët, ku do t'ju ndihmojnë për të rritur biznesin e tyre. Momenti i korrekt, që ata janë korrekt ujorët, se ujorë është shejajri dhe ndikohet shumë, preket shumë kur ka një të drejtë dhe sa thotë dot. Dhe tani është momenti i tyre për të ecur përpara. Në çështje shpirtërore lidhje që kanë bënë me shigjetarët e 10 ditë parë, megaforet e 10 ditë të shpërfekja, pak vëmendje me Luan të 10 ditë të dytë. Dhe kalojmë tek shenja e fundit, peshqit. Peshqve. Po. Për peshqit. Peshqit shenja perëndie këtë mund, sepse janë të urtë në fakt. Kanë atë dhuntinë e tyre, por nganjëherë din shumë mirë se si të flasin. Kanë mësuar shumë se si flasin dhe si interpretojnë të tjetri. Kanë energji pozitive, por me që se të shenjës peshive, kjo periudhë tani dhe fundi i muajit, duket se ka një indikim shumë të madhë me punën, me karjerën, me ndryshimet të mëdha që kanë në fushën e karjerës së tyre, por do marrë një lajmë shumë mirë. Dhe ju them peshive të kenë kujdes, sepse do kenë shumë oferta këtë periudhë. Lumë ata që kanë peshë në punë dhe mirë ata që nuk ja din vlerën. Besoj që ja din tani e ka kuptuar cilit janë peshqit dhe ku shkojnë peshqit. Dhe është një moment shumë i mirë tani dhe pozitiv në anën e tyre të punës dhe në lidhje me ekonominë. Pra ata që janë fans të një lotarie, pse jo, mund të hedhin një lotari 5 lek, nuk është erdhi fundi botës. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me vegjëresh të 10 ditë parë, shigjetarët e 10 ditë të tretë shpërfekja, pak vëmendje me dem, sepse mund të grinden pa dashje. Ishin këto pra 12 shenjë zodiakale për sa përket ti muaj të begat të muajt dhjetor. Të falenderoj shumë, Jorgo, për parashikimin dhe le të shpresojmë që dhjetori do të jetë një muaj i mbarë dhe i bekuar për të gjithë. Faleminderit. Gjithashtu. Fundjavë sa më të bukur dhe me parashikimin e yjeve për muajin dhjetor ne e mbyllim këtë transmetim. Bashkë do shihemi sërish të hënën. Vazhdoni që ndroni me Top News.